إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندور بسنتار بس تزنجير هدبش فمنافقت po bëjmë një përmbledhje për ta mbyllur të temë. Për këtë arsye do të tregojmë cilësitë e munafikëve në përgjithësi, duke kaluar ato një nga një në formë të shpejtë që t'i ketë parasysh ato besimtarë që truhet prej tyre, sepse dhe Kurani ka folur shumë për ta dhe nevoja jonë është shumë e madhe që t'i njohim të cilësi, që të ruhemi prej këtyre cilësive, gjithashtu të ruhemi prej atyre personave që i kanë këto cilësi. Cilësia e tyre e parë është sëmundja e zemrës. Dhe sëmundja e zemrës është në të vërtetë shkaku kryesor që i ka çuar ata në hipokrizi. Sepse Allah subhanahu wa taala ka treguar për ata që ata fillimisht besuan, dhe ne kemi annahum amanu thumma kafaru. Ata besuan dhe pas mohuan. Dhe shkaku ishte sepse ata e kishin zemrën e tyre të smura. Gjithashtu një prej smundjeve të tyre ose një prej shenjave të tyre është që ata kanë lakmi e psharakën e vetë të tyre. Çdo gjë e marrin me synim të keq. Nëse u flet dikush, mendon se ai nxit për keq. Nëse u fletë atyre në një femër, ata kujtojnë se ajo kërkon që të afrohet atyre, sepse e kanë pislikun atyre në zemrën e tyre. Gjithashtu, një cilësi tjetër është që ata e kanë devijimin në zemrat e tyre dhe devijojnë me çdo lloj dyshimi që u vjen përpara, sepse zemrat e tyre janë si sugjeri, i cili nëse e fut në ujë ai e thith, nëse e fut në vaj ai e thith, nëse e fut në ujë të zeza ai e thith. Domethënë i thith çdo gjë. Kështu janë dhe zemrat e munafikëve. Ata thithin çdo gjë. Çdo lloj dyshimi që tu vi, ata e thithin, e besojnë atë, e pranojnë atë, edhe nuk ka qëndrueshmëri i besimit vërtet në zemrat e tyre. Sepse ata nuk i kanë ndriçuar zemrat e tyre me dritën e Kur'anit, të Sunetit edhe rrugës të parëve të anselebet nëruar. Por e kanë ndryshuar zemrat e tyre, i kanë ndryshuar që nuk është ndryshim në vetë shërsirë, i kanë nërsuar ato me çdo lloj analogjie ose me çdo lloj argumentimi përveç Kuranit, Sunetit dhe ixhmaut të umetit islam. Për këtë arsye ata sa herë që vjen një dyshim, ata devijojnë për shkak të tij dhe ushtohen më shumë humbja. Një përgjegjësi e tyre gjithashtu është që ata janë mendim dhënjë. Tregon mendim dhënjë të vërtetës. Nuk e pranojnë të vërtetën. Nuk e madhrojnë të vërtetën, por madhrojnë vetë të tyre. Për këtë arsye ata nuk e pranojnë atë, dhe kjo është mendimasi e tyre. Një përgjegjësi e tyre është ata tallen me ajetet e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu si citit është ata tallen me besimtarët. Dhe nëse e marrim mend, nuk kemi treguar një shembull konkret nga jeta e sotme, në cilën të rëgohë për i personit cili ishe talur me hënë. E po dhejmë që ta në shumë të njërë që talën me shenjat të Allahut dhe me ligjit të Allahut.
Edhe unë këtë ditë kam dëgjuar një shembull tjetër, që është fatkeqësi, që disa njerëz stallën me hijretin. Dhe kur përmendet hijreti atë qeshin, në formë poshtrimi, duke ditë që hijreti është një nga punët më vështore të islamit. Hijreti thotë të migrim, të migrosh në vendin kufrit në vendin e islamit, dhe të migrosh në vendin ku bëjnë gjunafe në vendin ku zbatohet ligja Allahut, dhe të migrosh në vendin ku bëhet bidat në vendin ku zbatohet sunneti. Madje tregohet se selefët largoheshin nga ato vende ku shaheshin sahabët edhe shkojnë në ato vende ku lavdëroheshin sahabët. Kjo është një migrim për një çështje kaq të vogël, e jo për çështje më të mëdha se këto. Dhe migrimi është një punë më madhështore më dje. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka treguar në hadithe të sakta, është treguar që ai person i cili emigron dhe kthehet nga emigrimi, domethënë le vendi ku ka shkuar dhe kthehet te vendi i tij, po të shquhet ky veprim riddatu sughra. Ridda do të dalësh nga feja. Edhe largimi nga emigrimi do të ka gjuhë dietare dalë e vogël nga feja. Për treguar se sa vlerë të madhe ka emigrimi tek Allahu subhanahu wa taala. E me gjithë të gjithë njerës e cilët thonë emigrimi kështu, emigrimi ashtu, do bëjmë emigrim, një atë pysin filani, se një filani dhe bëjmë, do bëjmë emigrim. Edhe kur do të bëjmë? Në formë që sharaka. Allah në ruajt, sepse Allah i madhëruar i ka i quajtur munafikët munafik në surën Tobe, vetëm sepse thanë nuk kemi parë njerëz më bërk më dhej, dhe më gjinjështarë dhe më frikatësarë, se kësa kënduë se thanë të Kuranit. Edhe i quajti Allahu munafik dhe tha për ta la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Qoftë mos u justifikoni se keni mohuar pas besimit tuaj. Domethënë tregoj që ata fillova kishin besim pas e mohuan. O vëllezër, mund që njeriu ta humbi ahiretin e tij për një fjalë që nxjerr nga goja e tij. Mu ta humbësh ahiretin tënd për një fjalë, prandaj larg mos luaj me zjarrin. Mos bësh shaka me fenë, mos e fut fenë shaka të tua, sepse Allah e ka quajtur këtë seriozitet. Innehu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Kjo është fjalë ndarëse që ndalë të vërtetën nga e kota dhe nuk është tallje. Ai që e merr për tallje dalimin më të rëndë të ka marrë më dhuruar, qoftë ai person një i thjeshtë apo hoxhi, ditur apo i paditur, kushdo qoftë ai. Nuk kam vlerë tek Allah subhanahu wa taala. Një për cilësive të munafikëve është ata mendojnë keq për Allahun e madhëruar dhe ne kemi bërë një hutbe të tërë për këtë çështje, nuk duhet zgjerohemi ta. Mjaft shikosh vepër të tyre që skuptosh me të vërtetë munafikët mendojnë keq për Allahun. Ata mendojnë për Allahun që nëse ata do të zbatojnë urdhrat e Allahut, një me një si s'ka urdhëruar Allahu, po të vijuar, Allahu do t'i lejë ata në balt. Ky është mendimi i tyre që kanë për Allahun. Për këtë arsye, ata përpiqen që të gjejnë rrugë të mesme në të cilën ata përpiqen të kënaqen tagutin edhe të kotën edhe shejtanin, duke menduar se këto dy forma kënaqen Allahu dhe shejtani, por harrojnë që nuk kënaqet Allahu, por kënaqet shejtani, por Allahu kënaqet kur ne ta marrim armik shejtanin. Gjithashtu, një përcisive tyre është ata nuk kanë siguri të premtimi Allahut, dhe kjo është lidhëm atë që ishë për para. Edhe asë të premtimi profetis sallallahu alaihi wasallam. Kur profetis sallallahu alaihi wasallam i thot Ibn Abbas, o djalë, ruaj Allahut të të ruaj të Allahu, kurse këta besojnë që nuk të ruaj Allahut kur ti ruaj kufit Allahut, por të ruaj mërveshje që ti bën me tagutin, ato të ruaj për këqijave. Ah, sa keq kanë menduar për Allahut. Ah, sa keq kanë menduar për Allahu të njerëz, të cilët pretendojnë se janë besimtarë, por nuk i di vetë tyre se çfarë janë në të vërtetë. Një përcisim e tyre gjithashtu që ata i pengojnë njerëzit që shpenzojnë për Allahut. O mos e harxhon para, pse e harxhon para? Ti nuk vlen, ti nuk bën. Mos jep këtu. Gjithashtu një përcisim e tyre është që ata përpiqen të bëjnë disa punë të mira
me anë të cilave ata mbulojnë Islamin e tyre. Dhe ju e dini shumë mirë që Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, që ka qenë koka munafikëve, falej në safin e parë. Falej në safin e parë. Pse? Për mbuluar Islamin e tij. Prandaj kurrë që bën sot njerëzve një sut njerëzve, po që janë sinqerta, alhamdulillah, nëse nuk janë sinqerta, ato nuk kanë vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Punët që kanë vlerë tek Allahu janë ato punë që bën njeriu vetëm i pa shkuar askush. Gjithashtu një përcësive të tyre që ata bëjnë shkatërim në tokë, edhe pse shkatërimin e tyre ata e quajnë rrëmbullim. Ata pretendojnë se duan të bëjnë pajtim ndërmjet rrugës së Allahut dhe rrugës së kufrit, edhe të shirkut, edhe të mohimit, ndërmjet rrugës së sunetit dhe rrugës së bidatit. Për këtë arsye, ata përpiqen të marrin pjesë aty ku kënaqet Allahu dhe aty ku kënaqet shejtani. Aty ku kënaqet miqtë Allahu dhe aty ku kënaqet miqtë shejtanit, në të dyja bashkë, edhe ndihmojnë në këtë dhe në këtë, duke menduar se në këtë lloj forme ata do bëjnë një lloj pajtimi, një lloj rregullimi, siç e quajnë atë vetë të tillë, por ata nuk e kuptojnë që mund të gjejë ata vetëm se bëjnë shkëtrim. Sepse feja Allahut nuk pranon ortakëri. Sepse puna, nëse nuk bëhet vetëm për hir të Allahut, ajo nuk vlerësohet tek Allahu, madje i përplaset njeriu në fytyrë. Dhe nuk ka vlerë tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu një përgjithësive të tyre është mendilehtësia. Ata e mendilehtë. Edhe u po u dhe më dhezër fatjesie mendilehtëve është që atyre u duken të gjithë njerëzit mendilehtë. Mendilehtë i shumë të tjerë mendilehtë dhe nuk e kuptojnë që a i vetë është tijëm. Ata jenë mendilehtë edhe i quajnë besimtarë mendilehtë. Sepse u duke mendelehtë si zbatimi u urdhëve të fesë, dhe u duke të zhuar si dredhit dhe lëratë të cilë e përdojnë ata sa majtës djatës për të arritur qëllimet të tyre, të cilët i mbulojnë në petkun e fesë. Edhe nëse dikush hecën, si pas ase që ka urdhruar Allahu dhe dërguar ti, si pas të urdhë që ka thënë Allahu madhurë profetit sallallahu alaihi wasallam, fesëtim kema umirë të umëntabe makë. Hec drejt si që urdhëruar dhe ata që janë penduar me ty, të mundesin drejt. Nëse ti kush jesi këtu në forme, ata e quajnë mendelet. Kjo nuk përveshët. Ishi pa ditur, është shqetar, është katonar. Ndërsa, ata e qytetar, e të zgjuar, e të ditur, por zgjuarësi e tyre në të vërtet dhejzër, se që ka tërgua Allah Kur'an, është zgjuarësi shejtanie. Është zgjuarësi e shejtanit, në të cilin ata përpiqen të përdridhen siç përdridhen dhëmbra. Për t'i bërë, për t'i bërë pajtim në me të vërdetës e të kodës edhe për t'i bërë të qefin të kodës e të agutit. Një përcësime të tyre është ata i përkrahin qafirat. I përkrahin qafirat me zemën të tyre, me gjumëtyrë të tyre, me vepër të tyre, edhe pse besimtarë më thonë në të vërdet që ne e me ju, por ata në të vërdet nuk janë me ta, nuk janë me besimtarët. Ata i përkrahin në gjunafe që bëjnë. Kërë një qafim bëjnë gjunafe, ata ndihmojnë atë në gjunafe të ti. Masë ndihmojnë dhe në kufrën e ti, e në shirkën e ti. Dhe përëndojnë me gjithë nësë ata e dhe përjë punë mirë. Dhe haroj që Allah i madhëruar ka zbritur shumë shumë jetë në të cilën e në ndalonë. Në ndalonë që të qëndrojnë me qafirë, të qëndrojnë me ta kërë ata bëjnë kufrën e shirkë. E jo më të ndihmojnë më ataj që kjo është akoma dhe më rëndë. Kërë Allah i madhëruar thotë në Kur'an, në disa ajete madhështore, wa qad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayatin la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yafuzu fi hadithin ghayri. Po ju ka zbritur Allah urdhën në libër. Nëse dëgjoni dhe njerëzit po mohojnë ajetet e Allahut ose dallojnë me ajetet e Allahut, mos qëndroni me ta derisa ndryshon bisedë, për ndryshe ju jeni si ata. Thotë se për ndryshe ju jeni si ata. Inna Allah jamia munafiqin wal kafirin fi jahannam jami'a. Allah ka për të bashkuar munafiqët edhe kafirët në xhenem së bashku. Kafirët do thotë ata të cilët mohuan me gojë, dhe munafiqët do të thonë ata të cilët qëndruan me ta në mezhlis pa e kundërshtuar kufrin e tyre dhe tallën e tyre, edhe pa u larguar në ato momente kur e dëgjuan këtë pislliku.
e saj sa fjallë tila mund gjosh për qafireve, edhe nëse tili në ta, për është orë takë me ta në gjunafin e tyre, Allah në rritë. Një përqesive e tyre është, aje që e përmëndë Allah në Kur'an, dhëtë të rabbu subin mu'minin, dhëtë ata i rinë e pusi besimtarve. Nuk o thonë e tyre, asë në imë një, asë në imë kundar jush, por thonë, po presë. Nëse Allah më dhuroi jemi në sukses besimtarë, ata thonë ishim me ju. Edhe nëse Allah subhanahu wa taala u jep në një sfrojë besimtarë, ata u thonë kafirë, a nuk ishim me ju? Sepse ata në të vërtet janë njerëz si shembulli i kameleonit të cilin ne kemi përmendur në hutbet e kaluara. Edhe mirë për ta, për dënimin që ka bërë tetë Allah për ta. Gjithashtu një përcësive të tyre që ata përputhën në qëllime edhe në veprime me idhëtarët e librit edhe me qafirat, kundër besimtarëve. Ata rejnë din për të dëmtuar besimtarët edhe bashkëpunojnë me qafirat kundër besimtarëve. Gjithashtu një përcësive të tyre më dështore, më të këqija është Allah i madhëruar u ka vullosur atyre zemrat. U ka vullosur zemrat ata nuk kuptojnë. Kur ti u tregon atyre një ajet Kur'anit që Allah i madhruar e ka ndaluar të veprim, Allah subhanu wa ta'ala e ka ndaluar në Kur'an që të ne ti përkrahim qafirat, ata nuk e kuptin të ajet, por të sillin analogjira, të sillin shembuj, të sillin krahasime të ndryshme me ato të cilave ata nxjerrin si rezultat që veprimi që bëjmë ne është i lishëm fen islame, edhe pse Allah e ka ndaluar atë në formë të qartë. Një përgjegjësive të tyre gjithashtu është ata kanë rënë në fitme. Sepse fitme e besë është rënje në gjunafe, rënje në shirkë, rënje në kufër. Kjo është fitme e zemrës, dashuria e kotës. Mashtrimi mbas ëndrave, mashtrohen munafiqët. Sa herë që kafiru thonë atyre të t'japim kështu edhe kështu edhe kështu edhe kështu, ata po keni drejtë edhe ne do jemi ju, desa fund fare, kafirët i mashtrojnë ata edhe këta ngelen me gishtë në gojë. Një përgjegjësive e tyre është që munafiqët përpiqen ta mashtrojnë Allahun, por në të vërtetë nuk mashtrojnë vetëm vetën e tyre. Ju khadirun Allahu wa huwa innal munafiqina yukhadirun Allahu wa khadi'uhum. Munafiqët përpiqen të mashtrojnë Allahun, por Allahu i mashtron ata. Gjithashtu ata kur ngrihen në namaz ngrihen me përtaci. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kur ngrihen në namaz ngrihen me përtaci. Oh, pse u thirrëzan? Oh, po do të digjit falem. I duket domosë kur të ngrihen një mal të tërë mbi supën e tij namazin. Ose kur vjen agjërimi, ose zakati me radhë. Sepse shpirtët e tyre janë të pistë, prandaj nuk i përballon dot punë të mira. Gjithashtu një përgjegjësive e tyre është syfaqësia. Ata bëjnë një numër veprimesh, të cilat besimtarët i bëjnë për hir të Allahut, ata nuk i bëjnë për hir të Allahut, por për hir të njerëzve. I bëjnë për hir të besimtarëve që të duken si njerëz të devotshëm, ose për hir të kafirëve që duken si njerëz të qytetëruar. Edhe dalin dhe i filmojnë ato pastaj, i nxjerrin për mendje, ja çfarë bën ne. Për kë po e bën? Po qëse ti e bën për Allah, ka për të ngritur Allahun lart. Nëse po e bën jo për Allah, di se ai do të poshtrojë ngjitën ka drejt tek Allah subhanahu wa taala. Këto janë veprimet e munafikëve o njeri. Dhe nuk i poshtaton Islamit as muslimanëve. Besimtari përpiqet të shehë punë të tij, të shfaqet me hapësi. Edhe sidomos në prezencën e gazetarëve. Sepse këto s'janë për Allah. Këto janë për hir të vetës. Por të tregu para njerëz se kush jam unë. Gjithashtu i përgjegjësive të tyre që ata po kuptojnë Allahun shumë pak. Siç tregon profeti sallallahu alajhi wasallam, thotë munafiku, ri edhe e shikon diellin mbas namazit të qindis, nuk e falë qindin. Hyn kohë qindis, ai e prend diellin, prend derë se kur vjen diellin pa perëndimit. Duke pranduar mbi prirët e shejtanit, ngrihet dhe i fal 4 rekate shpejt edhe e përkujton Allahun në to shumë pak. Edhe shikojnë të vëllezër tek namazi. Po them shikojnë të gjithë namazi. Subhanallah, sa herë që ndonjë vëllezër musliman që del imam e zgjat pak namazin, por them e zgjat pak.
Në më dhënë nëse namazit drekës zjatë zakonisht 9 apo 10 minuta, a je zjatë 11-12 minuta. Do shikosh ankesat sa majtë të zjatë, pas duke thënë, o, zjatë namazin, zjatë në vëllohë, po mërë në mërë, po vdes, po vdes namaz. I mirë e Jezus vdisë namaz dhe kështë hajmarë të, po nuk e që vdisë namaz aji. Nuk e që vdisë namaz, përsa aji në ka zemën e pisë. Ti thua është njëri, po për para televizorë të mërë në mërë, para televizorë të mërë në mërë, para telefonasë, para ndeshë së bërë në mërë, para diskutimeve të politikave, mërë në mërë, kër shkonë plashme të rdinë në kokë, mërë në mërë, kër se kër falë e matë 2 minuta, e të zjatë të matë më shumë të mërë në mërë, ta ma mire shetanit, ma dje shkët shetanit të brenda e cili nga smarë të dhe e mërë në mërë, sepse nuk i dronë në namazën shejtani. Mik, a jesh miku i ti. Një përcësive të tyre gjithashtu, që munafikët janë të lëkundur, asë në këte dhe asë në ata. Ata e në vetëm me interesin. Ata e në vetëm me interesin. Ma dje kanë shprehur këtë gjë qartë. Kam lexuar kohë të fundit në një libër që thoshin, ne nuk jemi asë me të djathët, asë me të majtët. Ne jemi me interesin kudo që tjetë. Kjo është tamam se si e tyre. Dhe këta e meritojnë. Pa edhe këta e shprejnë, të hepa seve, të dëmë dhe bia, dëmë dhe bia, dëmë dhe bia, që këtë dëmë dhe bia? Në Felisame, dëmë dhe bia e këtë cëktuar. E ka zritur Allah dhe përburit i sallallore sallam, ka dhe vetë në zbatar. I të biru ahse në ma unë se në i leku me rabdikum. Dhe të ndishë një më të mirë që në zbitë për zëllit tuaj. Nuk ka dhe shpikni, nuk ka dhe përdojnë një trutë tuaj për gjithë kush me dobishë, kush me dëmshë. Nuk ka dhe më ndishë. A të shpëtosh? A donë ti musliman të shpëtosh e zere që e lemit? Nuk e vetëm së ndishë. Ti ka sfigu të gjithë dhe nuk e lem gjë. E jo me të me të lëkom, di në kom. Sot o presohë për ju fëm tuaj. Kërësa më në fikë të një dhe përso akoma, pa ndaj e leje përse të më dhe i qikën tonë së kush më e mira. Ata përpichit më ashtore dhe besin parët, por nuk më ashtore dhe se bedet dhe tyre. Ata përrejnë që gjykojnë të taguti, edhe i kthejnë shpinën të gjithë Allahut. Kur ti u thua tyre e jemi të ligjë Allahut, ata shkojnë të ligjë tagutit, ata e ndihmojnë tagutin, e ngrenë tagutin lartë, nuk e ka problem fare në gjë, duhet kjo normale, ma t'jim njësa rasë, duhet që kjo është vëgjit në gjithë taguti, sepse në të ka dobi. Ata fusin shërbës besim parve, fusin përqari në me tyre, normalisht shumë fusin përqari, sepse bashkimi që u vjen besimtarë dhe jesu u vjen për shkak sa ta ndjekin një fetë vetëve që është Kur'ani dhe Suneti. Edhe munafikët që për një ndjerin njërësit disa për tyre nga Kur'ani dhe Suneti, edhe këtu fillon përqarja. Gjithashtu një përcisive tyre që ata gjenjejnë edhe betonë në gjenjeshtër. Ata gjenjejnë dhe betonë gjenjeshtër dhe janë frikë të cakë, kanë frikë për gjenjeve tyre. Një përcisive të tërë gjithashtu e që ata dëshirojnë të lëvë të lakë dërërë për atë që nuk e kam bërë. Si me thëmë për shemë, e bënd të kushin liber, edhe e mërë në fikë e vendosin emre vetë si kërë e kam bërë e je. Edhe oa përqet njëzme me emre në ti. Ata gjithashtu një përcisive të tërë që ata e qërëton punën e mirë. Edhe e mërë lefsojnë ata. Kur shikojnë besimtarët duke dhënë sadaka, kishte raste ku në profetin sallallahu alajhi wasallam disa prej tyre ishin shumë të varfër, sahabë shumë varfër. I thotë dërguar Allahut, nuk kam vetëm se këtë hurm të jap sadaka për hir të Allahut, nuk kam më shumë se kaq. Tallësh munafikun me të dhe li, sa po jep ky. Sepse ata nuk e vlerësojnë punë të mira. Çdo lloj pune për ta, domethën, po qëse nuk është siç e përfitojnë ata me turmën e tyre, nuk është e mirë. Gjithashtu një përcisive tyre është që ata janë të kënaqur që të qëndrojnë në vendet e këqija dhe nuk dëshirojnë të shkojnë aty ku shkon të i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, por rrinin aty ku rrin gratë dhe kalamajt. Më pas justifikoheshin që ne kemi justifikim që rrim tu. Dëshirojnë një përcisive tyre që ata urdhërojnë për të këqija dhe ndalen nga të mirat. Dhe më thëmë besimtari mirë është ai i cili i urdhëron njerëz për të mirë, u thotë kjo është e mirë, prandaj kryej, kjo është e keqe, prandaj largohu. Kurse dhe t'i gjesh munafikët, ose ata që kanë cilësitë munafikëve,
Kur shikon një person që është duke bërë një punë mirë, thotë pse e bën këtë? Pse? Sepse ata e shqetësojnë që ky person po bën të mirë. Sepse në të vërtetë nëse ky e bën të mirë, do i di duhet munafiku pasaj që ta ky person do të bëjë tani me ti. Por ne thotë ky po që se bën të mirë, do të shikojmë që unë të keqë, po para të keqë të qortoj, po qortoj të bëj të bëj armiku të mërgoj. Por edhe mirë po i them mos e bëni ti që bën ti një soi. Tamam si shembulli i prostitutës. Që thonë, prostituta do të dëshiron të e sikur qitë gratë të fshatit ishë si ajo. Gjithashtu një procesive të tyre është që ata fusin frikë në me besimtarëve. I thotë besimtarit, kujtesë, mos folë tu, mos folë ty, jo, kujtesë, do të vrasin, do të bëjmë, do të rafin, do të qurë, do të ashtu, do të marë pasurim. Do të zonë finalin që shumë, dhe fillon një fut frikë besimtarëve në sejmë që të tremërin për hirë të tyre. Borë, më në fikë, borë më të filma. Nuk dëgjojmë një për të tërë, dhe të Allah ke frikë Allah, se Allah për shumë e zdo sekundë. Por ne kam bërë njëzit si kumë qenë, si kumë qenë kryesë dhe Allah, të shikojnë më shumë se të shikojnë Allah. Ne kam bërë kryesë dhe Allah, të zhe njëzit dhe do për kësot dhe indi në sërdezi, më të frikshme se Allah. Kujdesu, kujdesu të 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 Dhe të shikoj njëri u vetën e vetë të ashpër i tyre të cilët fusin frikë në zemët e besimtarëve apo jo, se kjo është përcësive të munafikve. Gjithashtu një përcësive të tyre është që ata nuk përfitojnë në Kur'anin, për kundër që ushtohet më shumë pisliku. Dhe këtë kemi shpjeguar gjithashtu, ushtohet pisliku sepse ata sa herë vjen një urdhër, dëgjojnë një urdhër të Allahut, ata e presin atë me këmbët e para. E presin atë me këmbët e para. Nuk e përnojnë të tërë, por e kundështojnë për të rësullja ata vetëm se fitojnë pislik për jetën e kornore, për atyre e jetën dhe në të cilat besimtarët u dëzohen, ndryqohen, pasojnë dhe të tyre edhe fitojnë kënesinë Allahut. Lusë Allah në më dhurë që në rrujnë në të cilat e tyre edhe të bëjnë e për besimtarët vërtet. Alhamdulillah, salatu, salamu, në rasullillah, wa ala alihi, wa sahbihi, gjmajnë, wa ba'd. Fatikisht si të tyre janë shumë ta, por ne në mund kemi përmendur vetëm, më thënë, ato më kryesore të tyre, kanë ngelur edhe pak fare. Një përcësive të tyre është ata, veprimet e tyre të vërteta i bëjnë fshehmurazi njerëz, nuk i bëjnë sytë njerëz. Yastakhfuna minan nas, wa la yastakhfuna min Allah. Ata fshihen për njerëz, por nuk fshihen për Allahut. I ka tregonë të vërtet atë disniveli që kanë ata ndërmjet të jashmës dhe të brendshmes tyre. Gjithashtu një përcisive të tyre më të ndyra është që ata dëshirojnë që të përhapet imoraliteti ndër besimtarët. Ç'është qëllimi të përhapet imoraliteti ndër besimtarët? Këtë kemi shpjeguar dhe mbajtur një hutbë kasile për të çështje dhe kemi treguar që këtu qëllimi është dëshirojnë të përhapet e moraliteti duke u treguar njerëzve se çfarë ka bërë finale dhe pisani. Edhe si kujtë të vërtet. Më thënë, pe një person i cili është musliman. Edhe rani moralitet. Dhe kjo është, më thënë, është gjunaf. Shumë i rani të ka mbao subhanu të ala, por kjo është mundshme. Mundet që musliman të bjenë gjunaf tjerë. Ka ndonë në kone profetit së nësë. Por të ato pësë është hapër. Edhe tyre besimtarit kundrejt këti personi kush është, është i të afshejë gjinafën e ti, është të mërzitet, të shqetsohet, të takshilojë vajnë e ti dhe të afshejë gjinafën e ti. Sepse profesor sërë ka thërë, kush i fshejë vajnë e ti të metë në dunja, i fshejë ati e lojë ti në gjukimi të metë të ti. Kurse munafiku, sa ta të gjojë këtë gjërë shfarë të mëjë, do filloj të të përhapi. E do të finalë në mëjë mëjë të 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 Bëhet të zdo me zhjetë në kasë për filani! Filani për i moralitet! Mos i mashtore përse pami e bukur që kanë tëllë njerëzish. Se këta njerëz pami e kanë bukur, por gjuhët e tyre janë për t'ju prerë me kësherë. Gjuhët e tyre janë për t'ju prerë me kësherë. Të këtyre njerëzë, të cilët i kanë gjuhët e tyre si gjuhët e gjabrive. Përse ti të shirojnë që të kuakuash njerëzë se qërë ka për finali? Që të hynë ty në punë për mund në fikë? Që të hynë në punë qërë ka për finali? A i është gjunafe me tjenë dhe me të mojë subharë e të ala? Pse e përhapën me njerëzë? A të shirojnë që të kuakuash njerëzë që jahë pas
sepse gjithmonë ka një thyrje afër. Edhe kur fillojnë gjërat të bëhen disa herë, pas e normalizojnë, por mos e bëjnë gjithë, nuk është problem. Ta bëjmë edhe ne. Fillojnë njerëzit dhe e humbin atë vlerësimin që kanë në zemrën e tyre për atë që është rënd. Nuk u duket më rënd. Edhe shkak ishte munafiku me gjuhën e tij të poshtër. Qepë gojë, o munafik. Qepë gojë dhe mos fol. Lirë dini njerëz se sa Allahu të gjykojë atë jo ti. Lirë njerëz me gjunafët e tyre për para Allahu subhanahu wa taala, sepse ai do të gjykojë dhe do të marrë atë mëdhëri. Shikoj gjunafët e tua, pislliqet e tua të cilët janë më të rënda se çdo kusht tjetër. Edhe ky e ka zbritur për Abdullah ibn Ubay ibn Selulin, i cili për hapin me dinë atë që ai ishte ka bërë mort, edhe pse nuk ishte bërë. E përhapi sepse dëshironte që të fusë panik në mes besimtarëve. Për këtë arsye, dhe Allahu subhanahu wa taala e quajti të veprim që bëri për hapjen e kësaj fjale, e quajti dashuri. Fa kjo është të duash, thot Allahu më dhuroj, kjo është të duash të përhapet i moralitetit në mes besimtarëve. Për ne pra, për edhe unë po them, çdo kush që shikon një tmetin e musliman dhe u përhap tjerëve, ai në të vërtet ka dëshiruar që të përhapet i moralitetit në mes besimtarëve, dhe ai është bërë shok në të cilësi me Abdullah ibn Ubay ibn Selulin. Edhe transmetojnë të çdo kujt që dëgjon prej meje. Çdo kujt që dëgjon meje transmeton të tjerë. Urime për të lutur cilësi të poshtë. Një për cilësive të rrë gjithashtu është që ata gëzohen kur bie besimtarë ndonjë keqje. Tamam njerëz të poshtër. Gëzohet kur shikon të keq. Edhe hidhërohet kur shikon të mirë. Njëri më të ulët nuk ka. Një përcisive të rrë gjithashtu është që kur ti i lehet një amanet, ai të tradhëton të amaneti. Ku e i fletë gjen, ah, sa për hapër është gjenës në më të nesh, la ilaha illallah. Nuk e di se kush mund shkotoj për gjenës. Kur ai i lehet besën, nuk e mban besën, por të hapas shpine. Edhe kur ti konflikt me të, a i të bëm pa drejtësi, se nuk ka frikë Allahaj, nuk je për Allah. A i pa me një rakë të kruzën besimtarë, pa në të ne, pa i si për Allah, në me në kështire, a i bje, ku të këtë mundësi, nuk të ti marë se shumë për më ty. Një dashu një prezesive të tyrë që ata bënë namazin, një prezesive të tyrë që ata nuk marë një pjesë namazin me gjemat, si do mos në namazin e sabahot dhe në namazin e jacis. Profetis sallallahu alaihi wasallam ka thënë për të dy namazin, këto e namazin më të vështirë për munafikun. Dhe të e namazin më të vështirë për munafikun, dhe sikur, kisham, sikur, dhe mos kishe njerës në shpit të tyre, të munafikve, dhe do një një përsen të faqë mos meje, edhe do me edhe të shkojnë shpitë të tyre, do të digje shpitë me gjitha ta brenda dhe me gjitha munafikët, sepse këtë meritojnë atë cilët në marim pjesë namazin me gjemat. Bët fjallë namazin me gjemat për atoj që ka që minafër. Në të po të dalë imami në minare, ose mozini dhe të atërisi zani me zërin e lirë, jo me të pëllantë. Aj se se shkojnë zërin mozinit, aj që është kufiri në cilën e ka dëtyrë besimtare të falë namazin me gjemat. Më larë se aj që nuk ka dëtyrë, kysh ligji që ka vendosë profetit sallallahu alajhi wasallam të çështë, kur i tha Abdullah ibn Ubay, Abdullah ibn Maktumit, i ka thënë, a e gjënë zarin, i tha po, i tha të e përgjigju. Gjithashtu një precizive të tyre është ata flasin fjalë pista, nuk i ka problem fjalë pista, çdo lloj gjëje mund të shpëtojë tyre. Edhe së fundi është një cilësie për munafikët që u përket grave. Dhe kjo cilësi është përmendur në hadith që ka dhënë profeti sallallahu alajhi wasallam, ka thënë ato gra që i kërkojnë burrëve të tyre divorcë, pa shkak ato janë munafiket. Dhe kjo është precizimi që nëse gruaja i kërkon burrit divorcë pa arsye fetare, ajo quhet munafike dhe ka hyrë në një precizive të munafikëve. Lutullahu na mëdhëruar të na ruaj nga hipokrizia. Lutullahu subhanahu wa taala na mbyll këtë jetë punë mira. Lutullahu subhanahu wa taala na bëj për besimtarë të vërtet, na largoj çdo cilësi të keqe në vetët tona. Nusë Allah subhanahu wa ta'ala të takojmë atë dhe ishë i kënaqë për neshë, Allah është më grefë në njërë në gjithë.